Ministri i Brendshëm jo thjesht u ka dhënë makinën dhe imunitetin njerëzve të tij, bandës së Abilave, por ka dashur t'u thotë policëve, hetuesve dhe agjencive të zbatimit ligjit se këtu jam unë. Kjo është linja ime e drogës, prandaj qëndroni larg. Ja ku e keni dhe një herë sistemin Teams që tregon se Abilajt, kushrinte Sajmir Tahirit, kam bërë disa rrugë me makinën e ministrit, apo më sakt, Tahiri i Ramës ka bërë disa rrugë, disa ngarkesa përmes Abilajve të tim lor. Shqiptarët e pan vetë provën e gjallë. Ai pranoi edhe një krim tjetër. Pranoi që ka shkelur ligjin duke mos e deklaruar shitjen e makinës. Krim për cilin sot qindra e mira tregtarë të vegjël që ushqejn familjen me biznesin modest, po marrin gjoba, po mbyllin dyqanet, po provojnë kërbaçin e qeverisë dhe po shkojnë edhe në burg. Po Sajmiri i Ramës i lejohet. Ai skap se deklaron. Ai punon në të zezë. Po derisa i lejohet bëj trafik droge me makinën e tij, pse mos t'i lejohet fshe pasurinë? Ky është pohimi i ministrit, krimi i tij i vogël në përpjekje për të fshehur krimin e madh.